Helmi masiv në një rrobaqepsi në Durrës, 8 gra përfundojnë në spital. Rreth 40 punojnëse të një rrobaqepsie në Durrës janë ndier keq me simptoma helmimi para ditën e sotme. Punojnësit kanë pasur shenja të marrje mendsh dhe të vjella. Nëpërmjet një komunikate nga policia e Durrësit, ngjarja shënuar rreth orës 13:30 në një rrobaqepsi. Mësohet se 8 punëtorë janë dërguar në spital me urgjencë. Mjekët po vlerësojnë gjendjen e tyre dhe nëse do kenë probleme të rënda do të nisen me urgjencë drejt Tiranës. Nga veprimet paraprake ka rezultuar se disa punëtorë kanë çmontuar një kondicioner i cili ka lëshuar gaz, informon policia e Durrësit. Ky është rasti I dytë I helmimit në një rrobaqepsi në Durrës. Në datën 24/11/2018 në orën rreth orës 13:30 në një rrobaqepsi në Flak, janë ndier keq 8 punëtorë të cilat ndodhen në spitalin kujdesin e mjekëve. Nga veprimet paraprake ka rezultuar se disa punëtorë kanë çmontuar një kondicioner I cili ka lëshuar gaz. Grupi hetimor vjen hetimet për zbatjen e plotë rrethanave të ngjarjes. Shkruhet në komunikatën e policisë së Durrësit.